Jemi kthyer në studio, kam mbritur tashmë dhe ftuar ajon e parë, do të nisim diskutimin dhe do të flasim sot për trafikun e qenieve njerëzore dhe kërkesat e shqiptarëve për azil kryesisht në disa vende të Bashkimit Evropian, sa e rrezikojnë këto të fundit sidomos Shqipërinë edhe për shkak të mekanizmit vendosur tashmë për një rikthim të mundshëm të regjimit të vizave dhe sa shqetësues është problemi i trafikut të qenieve njerëzore, çfarë është bërë në këtë drejtim nga Ministria e Brendshme. Kemi të ftuar sot në studio zëvendës ministre në punëve të brendshme, Elona Gjebrea Hoxha. Mirëmëngjes dhe mirëse vini. Mirëmëngjes, mirëse erdhë. Faleminderit për ftesën. E nisim me shifrat të fundit të trafikimit mbledhur nga ju për 2014 dhe si janë ato shifra në krahasim edhe me 2013, me një vit më parë. Atëherë, për sa i përket trafikimit të qenieve njerëzore, tashmë janë të publikuara të dhënat që kanë të bëjnë me vitin 2014. Vjet re që ka një rritje të numrit të identifikimeve, pra ka disa tregues të cilët ne masim punën tonë, që tregon një punë më të mirë të policisë, të gjithë strukturave mbështetëse, ndërkohë sikurse ka dhe një rritje të numrit të rasteve të referuara nga policia në prokurorinë, në prokurinë e krimeve të rënda, ashtu sikurse dhe persona të dënuar nga gjykata e krimeve të rënda. Vlen për të theksuar ky fakt, pasi për herë të parë kemi një numër të konsiderueshëm personash të dënuar për vepra të ndryshme të trafikimit të qenieve njerëzore. Konkretisht janë 7 persona të dënuar, ndërkohë që janë rreth 60 dosje të referuara nga policia në prokurinë e krimeve të rënda, po 60 dosje të çuara në gjykatën e krimeve të rënda dhe 7 persona të dënuar gjatë 2014. Gjatë 2014-s për vepra penale që kanë të bëjnë me trafikim të personave, trafikim të tmiturve apo shfrytëzim të prostitucionit. Po numri në total i viktimave të identifikuara sa është në 2014? Në 2014 kemi 125 raste krahasuar me 95 të vitit 2013. Dëshiroj të theksoj këtu që kur flasim për identifikim, ne konsiderojmë dhe ato që janë viktima të mundshme trafikimit, të cilat gjatë procesit të identifikimit më të thelluar mbështeten nga strukturat e sociale, pra punonjësit sociale. Dhe në këtë rast kemi një bashkëpunim të ngushtë të strukturave të policisë me punonjësit e shërbimit social për të asistuar këto viktima të mundshme, nga ana tjetër ato të cilat marrin statusin e viktimës së trafikimit strehohen në shelterat, në strezat, të cilat janë në tashmë 4 të tilla në nivel kombëtar. Pra ka një rritje në krahasim me 2013-ën të numrit të viktimave të mundshme të trafikimit. Dhe kur flasim për trafikim, ne flasim trafikim për shfrytëzime për qëllime seksuale, për punë të detyruar, për lypje. Vjet re që në këtë rast është kuptohet gjithnjë më shumë, më mirë të gjitha këto format e trafikimit dhe bëhet që punë më e madhe nga strukturat për të arritur këto raste të identifikimit duke përfshirë të gjithë format e trafikimit, sikurse përmenda. Të cilat janë, duhet thënë, në vitet e fundit shifrat kanë treguar se vërtet është një nga çështjet më delikate, për cilën nuk pritet rezultati në mënyrë të menjëhershme, apo jo. 2015 sigurisht do të jetë një vit i cili do të sjellë një punë intensive, apo jo, për sa i përket evidentimit edhe më të madh të këtyre rasteve. Sigurisht, ne në fakt ndoshta nuk na lejon formati të flasim në shumë detaj, por gjithsesi ja vlen të përmendet njësitë e lëvizshme të cilat është një risi në fakt që ne e gjejmë shumë produktive dhe shpresojmë që do ta vazhdojmë dhe pra forma të reja të cilat shërbejnë. Tregon që janë punonjës në teren, të cilët punojnë për të rritur rastet e identifikimit dhe jo vetëm në ato format klasike që tashmë janë pjesë e mekanizmit kombëtar apo procedurave standarde veprimi, të cilat janë të shkruatura dhe të qarta për të gjithë strukturat të cilat punojnë në lidhje me trafikimin. Nga ana tjetër, do doja dhe do theksoja dhe telefoni, linjën kombëtare telefonike që kemi 116006, shfrytëzojnë në fakt edhe këtë emision për ta risjellë edhe një herë në vëmendje gjithë qytetarëve shqiptar që nëse ato kanë janë dëshmitar të një rasti trafikimit apo janë vetë persona të cilat ndihen të trafikuar mund të telefonojnë në linjën kombëtare tashmë të lançuar të prezantuar nga Ministria e Punëve të Brendshme 116006, e cila është e aksesueshme qoftë nga linjat telefonike të kompanive celulare. Qoftë nga ato telefonia fikse. Telefonat fikse. Por nuk është kaq e thjeshtë kjo, kam përshtypjen kjo pjesa e denoncimit, sepse kam përshtypjen që vetë viktimat mund të jenë të trembura,
mund të jetë çështja e mbrojtjes së tyre, pra nuk besoj se është kaq e thjeshtë kjo pjesa e marrjes guximit për të denoncuar rastet. Sigurisht, është vërtet kjo që thoni, është një sfidë në fakt. Gjithsesi, ne përveç linjës telefonike, pra kemi dhe aplikacionin Raportosh Pëto, që dëshiroj dhe ato ta përmend, e cila mund të downloadohet nga Google dhe në fakt ne kemi pasur një rritje të rasteve të dërguara me SMS. Nga ana tjetër, viktimat nuk duhet të ndihen të friksuara, ato janë, I kuptoj shumë mirë hezitimin që kanë raste të tilla, por gjithsesi ne garantojmë një mbrojtje maksimale, një ruajtje të konfidencialitetit dhe një proces riintegrimi të tyre sa më të shpejt në jetën shoqërore, jetën normale. Si është vlerësimi në fakt nga institucionet prestigjioze ndërkombëtare, nga Departamenti Amerikan I Shtetit që bën raporte her pas here, Shqipëria vazhdon të konsiderohet vend burim I trafikut qenieve njerëzore edhe nga Home Office, nga Ministria e Brendshme Britanike her pas here dhe ajo ka dalë me shifra le të themi deri diku edhe alarmante, kritike për çështjet e trafikut qenieve njerëzore. Raporti fundit Departamenti Amerikan të Shtetit tashmë, domethënë dihet që e renditi Shqipërinë në një kategori më lartë nga viti 2013, pra ne jemi tashmë në kategorinë 2, duke patur parasysh që ka një kategorizim që fillon nga 3-shi, 2 vendeve në vëzhgim, 2 dhe 1. Pra ne aq më tepër, duke patur parasysh që kategoria që ishim në vitin 2013 rrezikonte shumë, pasi sipas përkufizimit që ata kanë, nëse ne do të rrim edhe një vit në këtë kategori, do të shkonim 2 vite më poshtë në vitin pasardhës, do të kishim dhe sanksione financiare. Ndërkohë që ne ky raport na rendit pra thash në një kategori shumë favorizuese, duke bërë të qartë gjithashtu të gjitha angazhimet dhe përkushtimin që ka pasur qeveria shqiptare për të adresuar në mënyrë të saktë dhe të shpejtë problemin e trafikimit që njerëzore. Pra, evidentime, le të themi, I rasteve të cilat kanë ndryshuar brenda një viti dhe duhet të kemi kalimin e një raporti detajuar që tregon të gjitha përpjekjet e qeverisë që flet pra me detaje për sa I përket mënyrës se si ato identifikohen, mënyrës se si mbrohen, mënyrës se si ato dënohen dhe gjithë punën që bëjnë aktorët kryesor përfshirë dhe shoqërinë civile. Pra është një raport I detajuar që I cili del gjithmonë në fund të muajit qershor në mesa jam në dieni. Nga ana tjetër përveç raportit Departamentit Amerikan të Shtetit, ne kemi raportin e Komisionit Evropian, Progress Raporti, që përsëri dhe këtë vit ka qenë shumë pozitiv dhe shumë I dukshëm në mbështetjen e reformave të qeverisë krahasuar me një vit më parë. Ashtu si kurse ju përmëndët dhe të Home Office, në fakt dëshëroj të bëj një sqarim përsa e përket kësaj, ne kemi diskutuar në fakt dhe në një emision tjetër të më parshëm, ata kanë mënyra se si ata I referojnë personat, ka një ndryshim, krasuar, po themi, mekanizmin ton të referimit, apo të disa vëndeve të tjera. Ata në momentin që një viktim vetë deklarohet që thot që jam viktime trafikimit, automatikisht shkon në këtë mekanizmin e referimit, dhe pastaj është gjykata që vendosë për statusin e tyre. Dhe në fakt, është abuzuar pak edhe me këtë, duke parë pra si një pik të dobët që mund të përfitojnë edhe mundësi për të qëndruar në mbretërinë e bashkuar, kemi një rritje e fiktive të rasteve të trafikimit, dhe ndërko në rezultojnë ka gjithë kjo numër I lartë, po themi të referuara, me një okej që jepet në momentin që vetë deklarohet personi në fjalë, 4 persona vetëm kanë marë statusin e viktim të trafikimit, dhe kjo vlen për të theksuar, ashtu si kurse e ka përmëndur në fakt dhe ambasadori angles në Shqipëri, pikërish që besohet që të gjitha këto shumica janë personat cilat flasin Shqip, por ndërko janë aty për të përfituar një jetë më të mirë ekonomike dhe jo të trafikuar. Sigurisht, këtë nuk duat të them, që procesi trafikimit nuk ekziston, ne jemi të vëmëndshëm dhe prandaj pikërisht për këto arsye, Ministri Brendshëm ka nënshkruar me Ministrin e Brendshme homologe një marveshje përsa I përket luftës kundër trafikimit të personave në fund të muajt 2014 dhe shpresojmë që do të kemi një bashkëpunim të dy strukturave tona homologe, shqiptare dhe angleze, për të thelluar bashkëpunimin tonë. Ju kaluat në fakt në një tjetër çështje, pra nga trafikimi kaluat tek pjesa e azilit, sepse ju po thoni që në një farë mënyre kjo pjesa e statusit të viktimës ose të trafikuarit mund të përdoret për azil. Flasim pak për kërkesat për azil që edhe ato kanë ardhur në rritje dhe ka patur apele të herpastërshme më I fundit dhe nga ambasadori gjerman që të shmanget kjo gjë, do më thënë, shtetasit shqiptar nuk kanë asnjë shans për të përfituar azil në mënyrën se si ata e kërkojnë duke qënë se Shqipëria është një vëndi I sigur. Çfarë po bëhet nga Ministria e Punëve të Brendshme në këtë drejtim?
është e drejtë ajo që thatë, është shqetësim për ne, rritja e rasteve të kërkesave për azil, sidomos në disa vende, kryesisht është numri 1 është Gjermania. Jemi në bashkëpunim të ngushtë me autoritetet gjermane, nëpërmjet pikave të kontaktit, nëpërmjet shkëmbimeve, takimeve dypalshe dhe sigurisht drejtoria e kufirit ka një përgjegjësi, por nuk është vetëm dhe dëshiroj ta theksoj, nuk është vetëm Ministria e Punëve të Brendshme, përgjegjëse për sa I përket kësaj situate, ndërkohë që duhet të punohet në një të gjithë agjencitë legjislatuese së bashku. Nga ana tjetër, neve për sa I përket bashkëpunimit kemi rritur ato vigjilencën, po themi, në pikat kufitare, duke qenë gjithmonë në përputhje me të drejtat që ka personi për të lëvizur lirë në vendet Schengen, por duke mos abuzuar dhe sigurisht është rritur vigjilenca, është rritur hetimi për sa I përket dhe atyre të cilët abuzojnë, ndihmojnë këto persona të kalojnë në mënyrë të paligjshme. Pasi ka raste, ka raste në momentin dhe kemi raste pikërisht për këtë arsye dhe në drejtorinë e përgjithshme të policisë është kritur një seksion I veçantë pikërisht për këtë punë edhe për adresimin e fenomeneve të gjakmarrjes. Janë referuar disa raste, janë rreth 54 në informacionin ton në prokurori. Persona të cilat kanë ndihmuar për të kaluar në mënyrë të paregullt. Pra, ka persona, po mund të ketë edhe agjenci që bëjnë organizime të tilla që pastaj jo ndoshta në përmasat e Kosovës, por që prap janë shqetësues. Rasti Vlorës për shembull në 18 dhjetor, në mos gaboj, fund vitit pra, I agjencive turistike të cilët kaluan donin të kalonin në mënyrë të paligjshme. Shtetat shqiptar për drejt Gjermanisë është një rast I qartë që tregon se si mund të shtrihet ky organizim në nivele të tilla. Fal punës së përgjegjshme dhe efektive të policisë ne arritëm që ta parandalojmë këtë ngjarje, dhe të mos lejonin që të kalonin 600 persona në hargun kohor të 2 ditëve me agjenci turistike. Shifër e konsideruashme drejt Gjermanisë. Ne arritëm dhe ndërkohë janë edhe të arrestuar personat dhe shpresojmë që gjykata do të japi fjalën e duhur për sa I përket personave cilat kanë abuzuar në këtë rast, duke u marrë edhe shumë ato konsiderueshme parash persona dhe duke I premtuar një jetë më të mirë, jo të vërtet, pra në Gjermani. Pra funksionojnë rrjetet të cilat në një farë mënyre investojnë apo jo që të bëjnë këtë kalimin e shqiptarve dhe sigurinë e tyre në një vend tjetër. Pikërisht e përmendur rastin e Vlorës, dëshiroj të theksoj që shumë shpejt do të ngrihet në një task force hetimore për sa I përket pikërisht adresimit të çështjeve të azil kërkuesve. Do dëshiroj në fakt ta përdor edhe këtë format për të bërë dhe një thirrje për qytetarët shqiptarë që të mos abuzojnë me këtë regjim të lirë vizash, të respektojnë afatin kohor 90 ditë brenda 180 ditësh dhe të pajisen me gjithë dokumentat që duan në momentin që ata duan të shkojnë jashtë territorit të Shqipërisë, qoftë për qëllime turistike apo për qëllime të tjera, pasi do të kenë do të kontrollojnë në mënyrë rigoroze brenda të drejtave të njeriut, pra nga strukturat përkatëse të policisë kufitare. E qartë, sa janë shifrat më të fundit të kthyerve dhe të kërkesave në azil sipas atyre që u disponojnë dhe sa rrezikon Shqipëria në këtë drejtim, duke qenë se është vendosur dhe ai mekanizmi që mund të rikthehet edhe vendet veçanta madje mund ta rikthejnë vet regjimin e vizave nëse ka rritje fluks. Ne hartojmë në mënyrë të rregullt mujore statistika, Eurostati, po ashtu gjithashtu përpilon statistika, ka një rritje, muaj janar, nuk e di nëse ka interes të futemi në detaje të tilla, po si pas Eurostatit, pra gjatë muajt janar janë 1765 azil kërkues, ndërkohë që 1600 kanë kërkuar azil në Gjermani, prandaj Gjermania ngelet shqetësim për ne. Sigurisht ne kemi punuar dhe me autoritetet për të shkurtuar procedurën e marrjes së azilit. Në shumicën e rasteve, 99% të rasteve, personat nuk e fitojnë këtë status dhe kjo duhet bërë shumë e qartë. Por duke e shkurtuar këtë procedurën e marrjes, ndihmojmë pra të dy palët, pasi ndoshta mund të jetë një faktor shtytës dhe kjo një periudhë disa mujore qëndrimi në Gjermani. Por nga ana tjetër, penaliteti është shumë I fortë, deri në 5 vjet nuk e të drejtë që të kalosh të kalosh. Po, pikërisht edhe sigurisht kjo është një penalitet I fortë, ashtu sikurse duke u investiguar pasaj dhe më thellë në bashkëpunim me autoritetet, edhe grupe të cilat kanë favorizuar kalimin e tyre. Nga ana tjetër, dëshiroj edhe njëherë të theksoj që është shqetësim, ne jemi duke monitoruar dhe punuar në mënyrë të ngushtë me
autoritetet homologe, oficerët e kontaktit që janë këtu, nuk ka shqetësim që të themi për të vendosur regjimin e vizave, por sigurisht që situata duhet mbajtur në kontroll dhe duhet monitoruar me kujdes. Nuk mund të themi pra që nuk është një shqetësim, por nuk ka rrezik për momentin vendosja e regjimit të vizave. E qartë. Edhe një pyetje të fundit, sa e rrezikuar është Shqipëria nga terrorizmi i jashtëm, por edhe nga terrorizmi i brendshëm në një farë mënyrë, duke qenë se ka patur edhe sulme të fundit me tritol të klasifikuara si terroriste dhe ka edhe zhvillime në fakt për sa i përket kësaj çështje, si e vlerësoni ju situatën e përgjithshme, a është e përgatitur Shqipëria të përballojë, ka edhe një seksion mos gaboj të ngritur Ministrinë e Punëve të Brendshme antiterrorizëm tashmë. Terrorizmi është një kërcënim tashmë shumë i qartë në gjithë Evropën, një kërcënim global, ashtu sikur se edhe Shqipëria nuk mund të mos jetë e prekur dhe të mos marrë masat e duhura, sikur se e that, është ngritur tashmë kjo njësi antiterror rreth 100 oficer policie në drejtorinë e përgjithshme të policisë, janë duke u trajnuar, duke u pajisur me informacion, duke ndarë detyrat pikërisht për të përgatitur për të përballuar këtë sfidë që ka të bëjë me terrorizmin, me ekstremizmin, dhe ndërkohë, ashtu sikurse punohet për këtë, punohet edhe për të parandaluar grupe të huaj, të cilat kriminale, terroriste, të cilat mund të shfrytëzojnë territorin e Shqipërisë, qoftë për përfitime financiare, pra për të mbështetur me përfitime financiare, por qoftë edhe për të kryer aktivitet të tyre. Prandaj ne jemi duke punuar ngushtësisht, jo më kot që edhe takimi fundit i ministrit të brendshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mori pjesë në një samit të rëndësishëm, vetë presidenti Obama që aty pikërisht për të adresuar proceset e luftën kundër terrorizmit, ashtu sikur se takime shumë të rëndësishme që u bën qoftë në Departamentin Amerikan të Shtetit apo me drejtoren e antiterror dhe homolog të tjerë, pikërisht se si neve mundet të adresojmë këtë problem të bashkuar. Pasi nuk është një problem i një vendi të vetëm, është një problem serioz për vendet e Evropës dhe që në kërkon që ne të jemi të përgatitur për të parandaluar akte të tilla. Prandaj, kjo njësi antiterrori ka një rëndësi të veçantë. Dhe sigurisht për neve është një problem i cili duhet të trajtuar me seriozitet. Shqipëria për momentin nuk ka një rrezik eminent. Rreziku është i ulët, por kjo nuk do thotë që ne të mos jemi të përgatitur. Dëshiroj të theksoj ndër fakt dhe ndryshimet ligjore që janë bërë, tashmë deri në 15 vjet dënohet një person i cili bashkohet në konflikte të armatosura jashtë territorit të Shqipërisë dhe në maj ka kaluar në parlament pikërisht ndryshimet ligjore përkatëse që kanë të bëjnë adresimin e luftës kundër terrorizmit. Ju falenderojmë zonja zëvendës ministre për këtë bisedë. Ishte kënaqësi që kishim dhe në fakt e marr përgjigje për shumë pikë pyetje që ndoshta krijohen nga situata të tilla.